Universiteti pranon student atë sa parashijet, ministria mandej shtonë ty fish, tra fish, si mas qefit vetë. Pa pasur parasysh sa a ka infrastruktur, a ka profesor, a ka kushte për të punuar. Na kemi 4 fishim të numri studentve dhe kjo ka ndikun cilësi dhe ne nuk do të alejojmë 4 fishim të numri studentve për nevoja elektorale. Faleminderit. Unë jam krenar që sot ka 100.000 student në Republikën e Kosovës, po duhet të dini që ka vetëm 9.8 diplomun, akuratësia 9.8% diplomun. Jam të folë për sektorin publik, ku shteti ka 3 gjëra. Sigurimin e bugjetit, implementimin e ligjit parasimit lartë dhe sigurimin e cilësisë. Ministri ka thonë që duhet të implementohet pas takimit. A për këtheni që ka do me thonë kjo? Po, ajo do të thotë që duhet merën të gjithë këta studentë të cilët janë në listë. Qështje që s'mon t'i shtyj nuk i mbajnë dorë. Dhe unë i kam, kjo kanë nënkuptu, që unë do të thrasë bordin t'i kërkoj falje për besimin që me ka thonë se unë s'mon t'a kryja te. As sot as mot që duhet, ministris ka kërkuar në asë një rast shkelit ligji, as në thrasht nuk kam kërkuar shkelit ligji, unë kam kërkuar të bëj faktisht një obligim timin ligjor që rektorit Universitetit Prishtinës të rekomandoj që të respektoj një memorandum që akoma është fuqi. Kjo memorandum është fuqi akoma dhe kjo çështje duhet të realizohet, as i gjën më shumë as më pak. Andaj nuk besoj që logjika normale dhe racionale do të thotë që është shkelit ligji duke rekomanduar diçka, se rekomandimi di çfarë është dhe çfarë pishë ka. Listat e dëshmorëve nuk janë të vetmet që kanë ardhur në zyrën time, janë listat e minoriteteve, janë listat e invalidëve civil, janë listat e luginës e të tjera. Gjithsesi janë edhe listat e atyre të cilët për qindrat pjesë të pikëve kanë me të pa u regjistru, të cilat gjithashtu është një brengë imja njerëzore, do të thonë, ballafaqohem me ata fëmijë dhe të gjitha do t'i shqyrtoj deri në detale. Jo, nuk e kam zbutë qëndrimin, vendimi i mashtit nuk mund të hyjë në zbatim pa vendosur të zbatoj. Vendimi i ministrit i takon rektorit dhe senatit. Këshilli drejtues nuk merr vendime dhe nuk merr qëndrime lidhur me këtë vendim.